Libri i Esterit. Kapitulli 5. Ditën e tretë, Esteri veshë rrobën mbretërore dhe u paraqit në oborrin e brendshëm të pallatit të mbretit, përballë apartamentit të mbretit. Ai ishte ulur mbi fronin mbretëror në pallatin mbretëror, përballë hyrjes së pallatit. Sa e pa mbreti mbretëreshën Ester në këmbë në oborr, ajo fitoi simpatinë e tij. Kështu mbreti zgjati në drejtim të Esterit skeptrin prej ari që mbante në dorë, dhe Esteri u afrua dhe preku majën në skeptrit. Atëherë mbreti i tha: "Çfarë do mbretëresha Ester? Cila është kërkesa jote? Edhe sikur të jetë gjysmë e mbretërisë sime, do të ta jap." Esteri u përgjigj: "Nëse kështu i pëlqen mbretit, le të vi sot mbreti me Hamanin në banketin që i kam përgatitur." Atëherë mbreti tha: "Sillni shpejt Hamanin që të bëhet çka thon Esteri." Kështu mbreti dhe Hamani shkuan në banketin që Esteri kishte përgatitur. Ndërsa po shërbej vera gjatë banketit, mbreti tha Esterit: "Cila është kërkesa jote? Do të plotësohet. Çfarë kërkon? Qoftë edhe gjysmën e mbretërisë sime, do të bëhet." Esteri u përgjigj dhe tha: "Ja, kërkesa ime ajo që po kërkoj. Nëse kam gjetur hir në sytë mbretit dhe nëse mbreti pëlqen të plotësoj kërkesën time dhe të më jap atë që kërkoj, le të vi mbreti me Hamanin në banketin që unë do të përgatis atyre. Dhe nesër kam për të bërë ashtu si ka thënë mbreti." Atë ditë Hamani doli gjithë qef dhe me zemër të hapur. Por kur Hamani në portën e mbretit pa Mardokeun, që as ngrihej as lëvizej para tij, u zemrua shumë me të. Atëherë Hamani e mbajti veten, shkoi në shtëpi dhe dërgoi të thërrasin miqtë e tij dhe Zereshin, bashkëshortin e tij. Pastaj Hamani u foli atyre mbi shkëlqimin e pasurisë së tij, mbi numrin e madh të bijve të tij, mbi të gjitha gjërat me të cilat mbreti e kishte nderuar dhe si e kishte ngritur mbi princat dhe shërbëtorët e mbretit. Hamani shtoi gjithashtu: "Edhe mbretëresha Ester nuk ka sjell bashkë me mbretin në banket askën tjetër veç meje, dhe nesër më ka ftuar ajo bashkë me mbretin. Por tër kjo nuk më mjafton derisa do të shoh Mardokeun, Judeun të ulur para portës së mbretit." Atëherë bashkëshortja e tij Zeresh dhe tër miqtë e tij i than: "Të përgatitet një tërkëmbësh i lartë 50 kubit. Nesër në mëngjes i thoj mbretit që aty të varet Mardokeu." Pastaj shkoi kënaqur në banketin me mbretin. Kjo gjë i pëlqeu Hamanit, që bëri të përgatitet tërkëmbëshi. Kapitulli 6. Atë natë, mbreti nuk e zinte gjumi. Atëherë urdhëroi që të sillnin librin e ngjarjeve për të mbajtur mend, kronikat, dhe u lexua para mbretit. U qete shkruar që Mardokeu kishte denoncuar Bigthananin dhe Tereshin, dy eunukët e mbretit, midis deretarve që kishin kërkuar të shtrinin dorën kundër mbretit Asuero. Atëherë mbreti pyeti: "Çfarë nderimi dhe shpërblimi ju dha Mardokeut për këtë?" Shërbëtorët e mbretit që i shërbenin u përgjigjen: "Nuk u bë asgjë për të." Atëherë mbreti tha: "Kush është në obor?" Hamani sapo kishte hyrë në oborrin e jashtëm të pallatit të mbretit, për t'i kërkuar mbretit që ta varte Mardokeu në tërkëmbshin që kishte përgatitur për të. Shërbëtorët e mbretit ju përgjigjen: "Ja, Hamani është në oborr." Mbreti tha: "Lërini të hyj." Atëherë Hamani hyri dhe mbreti tha: "Çfarë duhet t'i bëhet një njeriu që mbreti dëshiron ta nderoj?" Hamani mendoi në zemër të vet: "Cilin do të donte të nderonte mbreti më shumë se mua?" Hamani u përgjigj mbretit: "Për njeriu që mbreti dëshiron të nderoj, të merret rroba mbretërore që ka veshur mbreti dhe kali mbi të cilin ka hipur,
dhe të vijet mbi kokën e tij një kuror mbretërore. Ti dorëzohet rroba dhe kali, njërit prej princërve më fisnik të mbretit dhe ti vishin rrobat njeriu që mbreti dëshiron të nderoj. Pastaj të çohet me kal në rrugët e qytetit dhe të shpallet para tij. Kështu veprohet me njeriu që mbreti dëshiron të nderoj. Atëherë mbreti tha Hamanit: "Shpejto. Merr rrobën dhe kalin, siç the, dhe vepro kështu me judeun Mardoke, që ri ulur pranë portës së mbretit. Mos lër pa kryer asgjë nga ato që ke thënë." Hamani pra mori rrobën dhe kalin, ja veshi Mardokeut rrobën dhe e çoi me kal në rrugët e qytetit duke shpallur para tij. Kështu veprohet me njeriu që mbreti dëshiron të nderoj. Pastaj Mardokeu u kthye tek porta e mbretit. Por Hamani nxitoi të kthehet në shtëpinë e vet, i pikulluar dhe kokë mbuluar. Hamani tregoi bashkëshortes së tij, Zeresh dhe gjithë miqve të tij, të gjitha sa i kishte ngjarë. Atëherë njerëzit e urtë dhe gruaja e tij Zeresh i thanë: "Me qofë se Mardokeu, para të cilit ke filluar të biesh, është nga fisi judejnve, ti nuk do të arrish të fitosh kundër ti, por do të rrëzohesh plotësisht para ti." Ata po flisnin akoma me të, kur arritën eunukët e mbretit, të cilët nxituan ta çonin Hamanin në banketin që Ester i kishte përgatitur. Kapitulli 7. Mbreti dhe Hamani shkuan pra në banketin bashkë me mbretëreshën Ester. Edhe ditën e dytë, ndërsa gjithë banketit po shërbehej vera, mbreti tha Esterit: "Cila është kërkesa jote, o mbretëreshë Ester? Do të plotësohet. Çfarë kërkon? Edhe sikur të jetë gjysma e mbretërisë sime, do të bëhet." Atëherë mbretëresha Ester u përgjigj: "Në rast se kam gjetur hir në sytë tu, o mbret, dhe në qoftë se kështu i pëlqen mbretit, kërkesa ime është që të më jepet jeta, dhe kërkoj që populli im të falet. Sepse unë edhe populli im kemi qenë të shitur për të prishur, për të vrarë dhe për të shfarosur. Po të ishim shitur për të bërë sklevër dhe sklave, do të kisha heshtur, por armiku nuk mund ta kompensoj kur dënimin që do t'i shkaktohej mbretit." Mbreti Asuero i tha mbretëreshës Ester: "Kush është dhe ku ndodhet ai që ka guxim të bëjë gjë të tillë?" Esteri u përgjigj: "Armiku dhe kundërshtari është ai i keqi, Haman." Atëherë Hamani i hyri tmerri në praninë të mbretit dhe të mbretëreshës. Mbreti u ngrit shumë i zemëruar nga banketi dhe shkoi në kopshtin e pallatit, ndërsa Hamani qëndroi për t'u lutur me të madhe mbretëreshës Ester për jetën e tij. Pastaj mbreti u kthye nga kopshti i pallatit në vendin e banketit ku shërbehej vera, ndërkaq Hamani kishte rënë mbi divan në të cilin rrinte Esteri. Atëherë mbreti i thirri: "Dashke, gjithashtu të dhënosh mbretëreshën, ndërsa unë vet jam në shtëpi." Sa dolën këto fjalë nga goja e mbretit, ja mbuluan fytyrën Hamanit. Pastaj Harbonau, një nga eunukët, tha para mbretit: "Ja, në shtëpinë e vet Hamanit është ngritur një tërkëmbësh i lartë 50 kubit, që Hamani kishte përgatitur për Mardokeun, i cili kishte folur për të mirën e mbretit." Mbreti u tha: "Aty vareni këtë." Kështu Hamani e varën në tërkëmbshin që kishte përgatitur për Mardokeun. Dhe zemërimi i mbretit u qetësua. Dëgjuat leximin nga libri i Esterit.